po, pra, më kush të ndonë, përshni këtë, më duket vetja si barë në momentin që futem këtu, po, dhe ndikoj për kesh, se vetëm atë lojgje nuk e duat. Nuk i kënë barë për mu, pika që më prek më shumë është t'i bëjmë njëri u kështë t'i futem, dhe tri kotë. Kjo e dedin shumë një, se masë për pak e në diktonë, si kësha kanë në këtë ditë për nëshë. Të shpëse fletë marina. Ti mos dishe këtu, mos kisha orderi këtu. Kaq. Dhe... Por, besoj që mirë ka me përfundu, për të dy, ky rrugëtim këtu. Jo është dihet, jo është s'ka nevoj për koment. Jo është di në onë e di, jo është nuk ke opinionista, jo është nuk ke publik që të gjukon. Po. Mund të flasin nëllë të poshtë, kasht e drejta e tyne, mund të asjallin si të dojnë vetë ata, aman shvije me mu, dhe vetëm me mu, me kërkën tjetër. Kështu që për këtë pjesë rri e qetë. I tu, kja është kërësoria. Ta kam thonë edhe herë, familja gjithë shëta, tjera të vinë tana mrapa. Suksesi, fama, leku, dreqit, biri, vinë tana mrapa. Tjenë të kena njëni tjetërin, tjera të rrugullohen. Ama jena një format, një rrugëtim që do kena sulme, gjane, provokime, konfuzione. Thjesht ti, me ashtë sa mundësh, mundojë mas me mbru atë lamshin që i ke ti, në është nga jashtë me mbru mu. Ja, mos ma thuaj më këtë. Ika të shkarkohesha vetëm, ti vjen dhe thua, pse më sillim? Ku ishe, nuk ishe të shkarkohesha? Ora, aty me qëtësori më dollën, se po përpishesha më së më... Unë ishe për toalet, shkove në lomë. Ku në lomë? Lomë, unë gjeta të krevati, gjeta në toalet. Po, dhe në fash pritë se do vi prap jashtë. Bokur, po nërgo po qaje. Po, sa të dini dhe lotët e fundë. Shko në toalet. Po ngele në toalet, tha në Arbana, ngele në toalet, Kjara. Ngele në toalet, gjithë kohës. Po aty rri, aty rri, aty qaj, aty shfry. Po në kapi aty të loma. Të kapi të loma? Po. Si pëse të kapi? Ti nuk u njëse ishë për toalet, u njëse direk në lomë gjumët. Do merja cigare. Bravo. Me shku me hime cigare në toalet. Ta shi do të në penalizosh edhe në pjesën e cigare së toalet. Gjomë, s'ka lidhje, ore pije ku të dush. Nese, se nuk dua fare, e kam shumë bezdi kur më shofin duke qarë, është problemi që... Së është të të pakë, kërkush jo? E di, moment është, a i iku. Kanë në rrujë stacion. Iku, shqyqyrë. Kanë në rrujë stacion. Ti thua mos më stilë lëmë që nga jashtë, po qa të bëjë, një zemër kam, një shpirt kam, qa të bëjë? Po, unë i trunë kam... Pastaj, është shumë e vështirë të me ledzosh mua në fityrë. Êshtë, nuk e di, do me thënë. Unë e tregoj direkt, se mbaj do të drejqë e mori, të kisha ta kamufloja që bënë i që... Qeshë, e në dhe ku qeshë... Që se ndi për qeshër, dukem që për qeshë. Kotë. Shkru me mirë gërë qaj aftoftë. Kanë shpia në gjumë të shë? Qa të bërë?